Në prerin e rafshit të dukagjinit rëzkuror së Alpeve Shqiptare, gjendet trashëgimia më e pasur kulturore dhe natyrore e Republikës së Kosovës. Traditat, zakonit e rritet e popullatës së këtushme e njohur për virtytet e saj, bujarin dhe mikpritjen tradicionale, dikur plotësonin edhe më shumë këtë botë të veçantë në këtë trev të lashtë, Dardane. Ky kapuçbardh i ka krit të pastra kujtimit e asaj kohe. Vallaj më thonë, vërtetën ma shumë që më ka përqyje, që konë dashnija me mije, marveshja me vetje, u kuqim pe një smije, pe një se plakje, plaka më thonë dishka, e mos me një guë kishe probleme dhe me familje të në shimë shpi, që është se ki një guë, jo më rehipi më shemull, tre kafet prini, jo s'ka reja i badihava, se i ki bo dishka, nëse ki një guë, no, i ki sonë dhe i fjallë, no. E për tëna, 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 respekti është shumë ora poshtë. Janë nëjë mamë në vitë hipa në autobus, në stelë për pej, mu pa të pri shkeri, tybe, plët, tri, tëllëtë një nuk u, pa di pak mu kuqë, mu thua, dhe se mi gjatë 85 vjetë, ka puqën e bërë, janë shëbile, ja, ja, a për para u qeshin ka 7-8. Hadë, hadë mi qitu, hadë qitu, ora pak, respekti. Tablot i kësaj bote ishin plot ngjyra dhe jeta gjallonte në çdo kuptim. Kullat me familje të mëdha, sofrat plot fëmijë, ahuret plot frymë bagtish, arat plot dritra, sana e talla grumbuj, livade, oborre, rrugë, plot frymë jetë. Bolle gjallë konë se ke majtë ljope, ke majtë dhene, pulle, do sanë konë ma në fuqi që sot, kingjate, se edhe shkojshin, ku me marë me pasë, u shqit ke bilmeti, u shqit këshin sanët e si qërë si mlatë, u shqit ke leshi të laki me dhonë, se le. Kështu që nuk ku konë atë keqë, Jo, ma ishim dhanë ljopë, po ko jeta për në atë kohë nuk o kohë në ligë, për dikon o kohë në valla balë, se diko s'ka pasë. Prodhimit i vazhdueshme nga toka dhe çdo pëllëmbje të saj për popullatën donte të thoshte mbijetesë, ndërsa sistemi i rregullt i shitjes ndikoi në zhvillimin e bujqësisë dhe të degëve të saj, duke ofruar një perspektivë dhe një jetë të dinjitetshme për familjen fshatare. Mirësim në la kolomoq ma shumë që krahë jonë, puna pasullë, se na gronë kemi një lëvodë, se tu na botë pasullë a shumë u bëjke, E pasullë është shitë kështajtë, atër se be pasullë, mirëshim këllë mosë, likurja kemë njësë edhe nga më mjëllë gronë, visë jo, që kur tjera të krahina për bëshemë, dhe njëtë, a mene, jo. Po i mirëshim e i prashitë që me i mushim, bësa katë i dhe ditë prashitë që me mushim, më në zetë që të tash, e deshe dasë, a zëtë e temë për i këtë fundit, Dikur vike koha, e mleshim pasullet, dikur me dhe ma vonu kërke kolomoqi, e shtishim korën mrem. Atë kuj palezetje bëshim edhe darkën e ljomë, se bëshim shumë senet mira. Qësot me i thonë të në trive, sot qa ka sot asu mërë ty, për qka darkë ljomë, sa për qka zjerga, kur dyshim për bjeshke bëshim zjerga, i thyrshim bijat e shokte, o kun nuk në si e madhe. Jo në konë koshat e kolomoqit, i moshin. Jo, për bukë ma shumë t'i valla, se për gjonë atër pak kolomoqit, u kem qi gjonëve.
Përveç bagtive të mëdha dhe të imta, pjesë pandashme ishin edhe kafshët shtëpiake, sidomos qeni, i cili konsiderohej si rruaj besnik i shtëpisë. Ula, majshim, mata, qanë, shota, po pak se shota do nuje, ujtu nasko, se bilime si dhe mos qeni është njëni pej hajvanate, mat dashne, mat zhuta. Tërsa Liliku, ky shpend frymzues për poetët, ishte banori përhershëm i kësaj botit të pasur me çdo lloj gjallëse. Leleka ka pas pra lufte. Mas te për lisa të mlaj bëshin sufologjit. Aty i bëshin edhe zajt e tejt, i urreqin e tejt. Të në shizare kanë pas të ata me caktim, kanë dit. Kupshin si kur mëra nuj. E mësyshin zahemenat më të nëzret, Allahajt e din. Te luft ka pas bal. Mas lufte të mas mo armët i kanë zanju, shpenin, krejt. Buka misernike, produktet e qumshtit, pemë, perime nga toka dhe ujë i pastër siguron në shëndetin e mirë të banorve, ani pse jeta me gjithë bukurinë e saj në dukje nuk ishte as pak e lehtë. Po, i mërshim edhe i paloshim mena, i rrushim. Po, me dyku me ta dhe këto gjyle, këto jo, se këto nuk qëndojshin gjyle të shumë. Një pjesë e shqitshim, një pjesë e hajshim. Ate nuk i mërshim shumë, ka i korit. Jënë punë koritat e tomë dhe dronit, e i hajshin familja që ashtu më randë. E gjyllë e ta kam këto e në konë kulla që usërshin e ato hajshin ma herë se ato nuk qëndrëshin. Për mi dy mujë nuk kanë qëndrua. Organizimin brënda familjes si dhe e komunitetit ndihmon të ndërtimin e një jetët të ndeshme në përputhje me regullat e moralit dhe të traditës shqiptare si virtyti më i lartë komtar. Valaj për breza të i më thonë vërtetën se unë e kom bo shumë vjetë, tash mundët më thonë për bëjshemull si djemë si qikat o dhe katë, këj tash kisha pas lutjere, kisha bo lutje shumë që me ditë ku jemi, me ditë që ka jemi. Ma te për mu më të sot drejten për mjetësyni me qëto vajza. Po në sot i ditë ideal ma shumë kemi shkunurizime se kunurizime. Ajo kja meti maj madhë. E për ko tonën, i mund shu i gruën Serezu, se është në atë në komunë e Gjakovës. U bëjke kja meti, që është më rënë shu gruja. Ta se kanë buat punë, po do kërë që kur gjoaj mua bet, ajo shumë punë dobët. Trit, posa mua vit, pak e me dit, kone ka babe, babë gjyshe, qka ashte, te kashte, me për tjetë pak punën e jove shkele shka. Nuk ka mirë, më posa më për veti, më zonë vërtetën nuk jo mi knaqën. Me cilë e tyne, me gjesë e tyne, me sidomos me qëtu pejesa nuk në të rëzi. Po bëva ki, së din rujnë në nazat, mas jave, ja këse njo nuk jam të pëse, bo për po të e këtyre, a fole me ta, mërë, ta shka ura ligu mo, për jave, për i mujtë, do gëmë i ra, hasha fjallëve tua, ashtu edhe po bëjnë nullë diqysh, po bëjnë, jo në regullë. Dhe Alpit shqiptare, madhështore njësoj, sikur përgjatë gjithë këtyre shekujve. Edhe fusha e livadhe kritë si dikur. Por ju edhe kullat, pjesë ndërmuesit të cilave rënoi lufta, e një pjesë tjetër pasardhësit e atyre që i kanë ndërtuar ato me djerës e gjak.
përderisa artistët ju rikthehen gjithmonë që nëpërmjet arteve të ndryshme të përjetësojnë jetën brenda këtyre fortifikatave tradicionale në të cilat u zhvillua jeta. Këto ngjyrat e larmishme të botës së pararësve tan, të cilat mbjellin nostalgji, i joshin e rrëmbejn, i gjejmë rrallë në ndonjë familje tradicionale. Sepse migrimi boshatisi vendbanimet, familjet zvoglojnë ndarja apo rënja lindjeve, bankat e shkollës u zbrazën, sofrat u ngushtuan, numri bagtive u zvoglua, pjesa dërmuese fushave dhe arave, djerrina. Rindërtimi i Kosovës pas rënimeve të luftës me shtëpi infrastrukturë rrugore nuk ndihmoi shumë në ringjalljen e blegturisë, madje as mbështetja institucionale e këtij sektori, nga që një pjesë e banorëve u dërhosh në zonat urbane, përderisa të rralla mbetën familjet që e pan si burim ekzistence. Ndaj dy dekadat e fundit me periudhën paraprake janë të pakrahasueshme. Lufta diku 80% e shkatroi blegturinë, sikur i ka shkatruar edhe edhe ndërtimin e gjitha këto, kështu që ne numrojmë vitet e fundit rreth 2000 krer dele. Se kjo numër është vitit, çdo vit është ka oscilime, me plus dhe minus. Ndërsa kemi 12-15.000 krer gjelle. Por ndonë si një numër tre fish më i ullët i baktis, shtrirja e gjëre e kulosave ndikoj në majmërin si dhe në rritin e pjelloris. Po, më të ndrejten, kjo ka ndiku pak se si përfaqet tani janë të pashvëtzume, kulosat janë kanë një breqet shumë matë madhë, kanë larëmi matë mëllate të ushqimit, dhe një farforme kjo ndikon në rendimentin e deleve dhe në majmërinë e tyre. Kështu që pas lufte me krahasu pjellorinë e bagtive, tani ka një pjellori më të madhe në përqindje. Mirë për brënda nesh mbetën familje fisnike, të cilët ende gjallojnë në thelbin e kësaj bote tradicionale, duke e përqafuar ndërbreza me gjithë sfidat dhe bukurit joshse që rëmbejnë. Tek sa pjesa jo ndërmuese, vetëm spektator. Njëri nga këta blegtor me traditë 100 vjeçare ndër më të mëdhenjt të komunës së Deçanit, i cili aktualisht ka rreth 400 vele, e gjym me kopen e tij në kullosat e fshatrave me të qel pranvera. Na me blegtori merrem thon tash 100 vite. Si i kem vojë delën Bardhokën është autoktone të Gazinit,
edhe e kem bajt atëherë sot, edhe shpresojmë që do ta mbajmë hala se ne e dojmë shpirtnisht familja jonë, bjetojmë me to, po edhe i dojmë shpirtnisht, i dojmë shumë i dojmë. Edhe këtu janë, që tash për momentin me 15 janë 400 copa. Kem fillu milshu ka pak, edhe dej ka 15 maj shpresojmë që do të shkojmë edhe në bjeshk, atë jenë bjeshk si snisit në shkodol, kem bjeshk e mira, dhe aty që nërëm dikun dej ka 27-8 tetori, që nërëm atje dali me familje, me fmi, kur atje pushojmë ta mund që shduhet, po është një vanë, thëmë drejten, shpirti me të knjash, edhe me thonë, o jetë, o zëtë, që shikem në këtu bjeshk ashtë mira. Punë atje e kom edhe një pikë turistike, cilën e mbaj për turista, e kom turista shumë. Vitin e kalung nuk e më pas për shkak gjenjes pandemisike, nuk e më pas tuja asë të një, dhe shpërsojmë këtë cene, vazhë zotë që do të regulohet dhe shka do të pasohet të vanë edhe do të vazhdojmë prapë që shkem vazhdu vitet tjera. Zakonisht me 2-3 mars, fillojmë që t'ilshojmë delën Kolosa, të në shpi, edhe dej 15 maj që nërëm sejde. Me 15 maj zakonisht him rrëtës për tjetë, edhe në Belen e njallëm 10 ditë tuja aty pushojmë, pas 10 dite për tjetë shkojmë e në Shkadal. Atje që qëndrojmë dekëtën e që në fund të tori, këtu e 27-8 të tori në varë që shokoha, e rrimë atje. Une, para 3 vite, kom nëjnë dhej me 2 në ndorë. Qa që ka qenë kohë e mirë si jënë befasu u dhe vetë. Dhe më thonë, kara fix 6 mujë ditë me nëjtë, në bjeshë, të snishtë dhe më thonë, në Shkadal, në vanë. Familja Mehmetaj ka në pronësi mbi 2 hektar tokë, përderisa dhjetra të tjerë marrin me qira. Na tokë tonën personalisht se kemë, i kemë 2 hektar tokë, po marrim shtu toka me qira, dhe sa për ne do tjetëm një pushëm, si për më kusim një siguru ushqimin e dimnit, si për Kolosa pranverë vjeshtë, marrim shtu me qira dhe mi aftën kur të amon, po deli fitin të amon i mirë. Ju gjetëm në këtë Kolos, si funksiononi deri sa të deli në pjeshkë? Në përgjësi, Kolosa tona miren, ka dhe fshati tonë, po ka dhe fshati tjera, është lëbush, është strejtë, që cilë më nimojnë, më ofrojnë, që t'ja kulloti livadet, edhe delë mja njët, po edhe toka ka mirë që t'kullotet, se delë mja pasën e lënë t'pastër, e lënë gjithë kënë t'bara barë, ku fillon fruti i ri, fillon me njëherë në nëjtë gjithë ka njësaj, prejhe me lule. Interesimin për t'u marrë me i blekturi në këtë familje, po trashgohet edhe nga brezat e rinjë, pohon Mehmetaj, i cili i fton edhe të tjerët që të jetojnë me dinjitet në vendin e tyre. E kësha lutë Zotin që t'jenë dhe familje t'jatë interesumë që kërën ta thmi tonë, ta djemë tonë, cilë i dojnë gjonë absolutë si delmen, si lopën, pa më vërsisht, jënë shumë krenarë që ponjojnë dhe fitojnë në vendin tonë. Pra e kësha lutë dhe tjeret që le të kthejnë pak synin kënenan, le të mojnë ndështë atë pëtëm i shemull të na, të tjeret që i kanë delet edhe le të kultivojnë, le të bojnë tu dele, le të bojnë tu të lojë se nuk rritë vetë në rrugë. E hekin menin nga përëndimi, le t'i kthejnë vendin tonë, ku këtu gjysh e bab gjysh, e katra gjysh, e stër gjysh thëmë, kanë jetu, më mirë se thëmë se kush do t'jetën në për Evropë. E pra, pak e kanë cynin kesh, të atërit që dalin në për botë jashme, të humbin vetën, të humbin jetën e tyre, fëmin e tyre, t'ja hupin gjunë, traditën, është gjuna me lëshu këtë vanë, thëmë drejten e me dalin në për Evropë më tretë. Falë këti përkushtimi familjar, kanë arritur të sigurojnë edhe shitjen e produkteve të qumshtit. Na me qumshtin e delev, zakonisht, mas shumë të si është kërkesa ma e madhja, është djathë në zëmë. Djathë pa mazit, cilë të marrin mas shumë të gurë bëqarët, kovër. Për e të shka të kom djathën aty dërzaj e marrin.
as ka kërkes, si shkojnë e nuk gjojnë gjatë aty dhe i lojnë numrat e telefonë, edhe aty ja u qoj gjatën e me telefon të navinë e mojnë. Po dhe kur beqarët e mojnë, shumë e qojnë e përpërëndim. Ka njërë si i mërë ka 100 kila si ka qua gjatë e verës atje në Gjermani, edhe jëm i knashën me produktin tonë që e prodhojmë, jëm i knashën së është një shritje mjaftë e mirë. Qumshti fillimisht lihet për majmërinë e qengjave, të cilët janë në numër mjaft të madh. Ndërsa ky qengj i vogël i jora si shkputet nga tufa dhe nga rend ka habariu, sepse ai është dora e vetme që ushqen. Se nga që oma e përbuz që nga lindja dhe pranon ta ushqej veç me trysnin e bariut, i dëshiruar gjithmonë ngrohtësisë munguar, qengji i vogël i futet në gjithë se cilit që ja hap krahrorin. Mandin zonin prongin, ko shkoj ka leti notës, në vrap, mas meje, deset e një. Qend, gjithmonë aty në ruajtje të kopes, ky teksa, ky qenush është pothuaj pjesë e familjes. Pas disa muajsh, këta qengja du të rritën dhe du të bëhen gati për tregun e mishit. Festa ca legă. I martuie nimpa ti mamă. Dhe pranverës i vjetë erdi nga dalë, si e rënduar prej vdekjive të shumta nga pandemia shekullit, ndërsa me ardhin e verës, si nga një qeli burgu, u qlirua një riu, jeta. Djeli dhe kulosat e gjëra barin të zelë shumit rëhoqi ka gjiri bjeshkës, kurora gjelbrore së cilës për gjithmonë në pritje të frymës e një riut, që ta gjallëroj me pranin e ti gjdo kënd të këtyre pejsajëve ma gjepsese, të cilat patas behen, endrojnë gjyë.